këtë unë dëgjova kur ministrin që po sulmonte SPAK-un pse kishte sekuestruar portin e Sarandës. Tani, të mos t'i futemi diskutimeve se kush bën çfarë. Jam kundër jam dhe asaj që ka thënë kryeministri. Gati jam që t'i bëjmë të gjitha diskutimet. Po unë besoj që SPAK-u duhet të shkojë deri në fund gjithë gjërave. Patjetër, edhe unë këtë them që duhet të shkojë aty ku s'ka shkuar kurr. Ku nuk ka guxuar kur aty ke pushteti. Aty sigurisht që është prova dhe lakmusi. Në qeverisë gjithë në bashkisë së Kemburg. Mbasi kanë dhënë dorëheqjen. Kështu që të dakord, po burgi ke. Dakord, dakord. Burgi ke, ja, nuk mund të thosh që s'ka rezultate. E kanë, nuk thashun që s'ka rezultate. Mos vendos gojën time fjalë që nuk i them se. Nuk kisha qëllim atë. Unë për sa i përket kësaj çështje jam shumë e qartë. Por për të rikthyer tek çështja e Partisë Demokratike dhe institucioneve. Dhe mendoj që tashmë që 90% e grupit parlamentar është bashkuar, unë mendoj që është e nevojshme që të ngrimë të frymën edhe në teren, po mendoj që duhet patjetër që edhe ato që nuk janë bashkuar të shkojnë drejt një oferte opozitare. Murit me kokë nuk i bjet. Por copëzat e vogla, ashtu siç tregoi viti 2021, kemi rastin e partive opozitare në vitin 2021 që me 100.000 vota kanë marrë 3 deputet, ndihmojnë thjesht ato që ndoshta mund të jetë i parë në zgjedhje ose merr më shumë vota në qarqet ose në rrethet caktuara për të shkuar votat të parit të listës. Tani ju këtu po referoheni Partisë Demokratike Zyrtare, kam përshtypjen. Me këtë insinuat apo jo? Unë këtu po i referohem çdo kolegu të grupit parlamentar, të cilët duhet patjetër që të bashkohen në një ofertë opozitare dhe të jap një shembull timin personal. E kam dhënë disa herë në fakt që unë kam firmosur edhe në mes të debatit më të ashpër të Partisë Demokratike, unë kam firmosur për gjykatë kushtetuese, kur më ka ardhur një kolegë megjithëse kemi menduar ndryshe, një padi. Dhe kam thënë që neve na ndajnë shumë gjëra, po duhet na bashkojë opozitarizmi. Se nuk është momenti i askujt, po i askujt, që të thotë që nuk dua unë të jap një firmë për mandatin e Olta Gjashkës gjykatë kushtetuese, ose për çështjen e Butrintit që shkoi në gjykatë kushtetuese. E ka bërë këtë dhe në krizën më të madhe të Partisë Demokratike, sepse gjykoi që se kemi betejën me asnjërin nga ne. Unë kështu e shoh. Unë nuk e kam betejën me asnjë nga kolegët në Partinë Demokratike, unë e kam betejën me kundërshtarin, po edhe me kohën dhe qytetarin, njësoj siç e kisha edhe kur erdha herën e fundit këtu. Për të fituar pikërisht dhe për të rikuperuar atë që ka humbur Partia Demokratike në këto 3 vite. Shko, ky asocimi i përjetshëm edhe kaq kështu tek emri, te logoja e Partisë Demokratike, janë si autolezionist, si vetëdëmtues. Sepse historia e pluralizmit në vendet e lindjes ka treguar që ato parti që kanë hyrë, që janë themeluar në momentin e rënies së murit Berlin, janë zhdukur. Pra, fakti që Partia Demokratike mund të dhe të zhduket, nuk është në një drame madhe për pluralizmi shqiptar, sepse opozitarizmi do të mbjetoj, ma dhe mund të shumë fishohet cilësisht, në pikpame sasiore. Pra, po nuk është kërë rasti. Prit, sepse... Një sekund, a kjo është ledzimi juaj dhe prandaj themi është vetëdëmtues, se për ndryshe do thosha që... unë besoj që... Po shqipra të jasë ndryshe mentore? Pikërisht pra. Shqipërplasin që Partia Demokratike mund mos jetë sot shumicë për shkak edhe të situatës brenda gjyqësa. Por mori 500.000 vota një vit më parë, një situatë shumë vështirë. Realiteti është. Ne sot duhet luftojmë për ato që nuk shkojnë dot në zgjedhje. Dhe kjo sigurisht që fitohet ndryshe me frymën që ndoshta po diskutojmë këtu. Ajo që doja të thoja, është, dhe më thëmë për të kontestuar disa prej atyre përfundimet tuaja, është në disa plane. Shka duhet të them në disa plane? Spari, çështja Berisha, shko, mund tjetë e vërtet ajo që thotë Berisha, që Amerika nuk ka provuar akuzë, nuk ka prova për akuzat për korupcion, mund tjetë e vërtet ajo. Po ama, Amerika e ka për një diçka tjetër më serioza akoma, që është fakti që Berisha, do më thëmë Partia Demokratike, e udhequr për ti, ka kundështuar, i është kundërvën politikave perëndimore në Ballkan dhe në Shqipëri. Kjo është arsye reale. Dhe ato akuza për korrupsion, për cilat ka lëviz paku ama, janë pretekst formal, janë pretekst legal. Nëse ju vazhdoni, insistoni në të njëtat politika, spari do të vazhdoni që të keni refuzimin e bashkisë perëndimore. E parë, e dyta, ju... Mund të vetëm një sekondë për parën. Nuk është e vërtet që Partia Demokratike njërë ka qënë jo pro-perëndimore në Balkanin perëndimor. Nuk është absolutisht e vërtet. Ka kundështuar dialogun Kosovë-Sërbi, procesin e paqëtimit, të iniciuar nga një presidencë republikane. Dhe që pritet vizë sërish. Historia është histori, nuk e ndryshojmë dot. Partia Demokratike mund të ketë pas shumë gabime. Saktë, edhe një zonjë si juve se ndryshojmë dot historinë, sa do që është edukuar, konstruktive. Po të them, Partia Demokratike ka pasur shumë probleme në të shkuartë. Ka pasur shumë probleme, se për një arsye ne dolëm nga pushtetin 2013. Ta zgjedhim, pra, o korrupsioni Berishës, o politikat
kundër vënia ndaj perëndim o të dyja bashkë. Por ta zgjedhim këtë punë. Mbështetja ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe orientimi pro-europian, unë nuk besoj që ka njëri në Partinë Demokratike që e kundërshton edhe sot në këtë situatë. Ashtu thonë dhe në qeverisën e Kosovës, por ama ka sankcione, ka kundërvënje, ka... Po flasim për këtë situatë, nuk flas dot për situatën pra, po të edhe një herë, pra do duhet... Amerika, ju e merim seriozisht më shumë nga të gjithë atje Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe Amerika këto argumenta ka. Argumentin e korrupsionit të Berishës dhe familjes tij, argumente kundërvënies në politikën e tij. Ne kemi 3 vite që dëgjojmë këtë. Apo të dyja bashkë, ta zgjidhim me marrë. Pra, ju nëse doni që keni me shumë respekt unë ju dëgjoj, por unë shpresova që do kishim biseduar së pari një herë për këto që ndodhin në qeverisje dhe për opozitën përgjithësi. Jo, ktheve te paradigma që atë ne kemi 3 vite, sesa kthehemi 3 vite më pas. Tani çan do? Nëse do kthehemi 3 vite më pas kthehemi, ja? Fal. Po, a ka mundësi që të fokusohemi së pari ke gjëra që kanë edhe lidhje me mua? Fakti që po merremi kaq detajisht me këtë gjë është eksaktësisht për të thënë që shkon nëse qeveria është kjo që është, dhe është e destinuar të dështojë, destinuar të korruptohet, e destinuar që ku diun të mbushet me skandale. Atëherë ka diçka që nuk funksionon dhe populli kur shkohet thirret në votim, thotë qin janë që të gjithë janë një lloj. Por këta kanë bërë ca gjëra, këta si janë korrigjuar. Pra, unë po nisem nga këndvështrimi interesit publik, se ky është një emision që zgjat ka kohën e vet zgjat dhe nuk do merrem me të gjitha, që ta hapim fizarmonikat merrem me. Po merrem me atë se si mund të korrigjohet opozita, si mund të bëhet e besueshme. Gjykimin tim. Raporti me të vërtetë edhe, besoj, po, raport, është gjë e krijimi një alternative të re, mund të ishte një rrugë që mund të ndiqej, pavarësisht se sistemi që elektoral që keni prodhuar ju me ato komisionet, Bylyk Bashi, ai homologu i vetë është një sistem që ndalon që lindje krijimin e partive të reja. Okej, okay, ja, pra, se kemi shumë kohë, po Irida. Tani, unë do kisha shpresuar që ne ta kishim përdor kohën edhe për gjëra të tjera. Në fakt se këto janë diskutime të 3 viteve që unë vendosa pikërisht. Ne flasim për të ardhmen, jo, pikërisht për të, po, për të ardhmen. Pikërisht për këto arsye të mos i rikthehem, që mos flas për to. Edhe unë jam dakord flasim për të ardhmen, në vend çfarë duhet bërë next. Është e vërtetë që si